Të gjithë e njohin Haxhidoku në fushkruj. Ai nuk është ndonjë artist apo ylki në maje, por një mjek popullor që ka shëruar me qindra njerëz që kanë patur probleme shëndetësore. Çdo ditë Xha Haxhiun e gjen duke mbledhur bimë medicinale ku të mund, për të përgatitur me to një ilaç të veçantë që i bën ndërmend shumë sëmundjeve. Mbledh rrënjë hislit, rrënjë gramthit, sidomos për prostatin mbledh shumë trëndafilin e egër. A mure vetë? Po, të është disa smunje tjera prapus edhe kumblin e egër. Po i mbledh lullet, i përgadis, i zi, këta me si mas gramaturash, si hud lullet dhe të helagjët mrena, edhe i përgadis, i stifusëm shishe, i bëj gati, komplet, po i bëj për dit. Pas përzjedjes lojeve të ndryshme të bimëve në të gjithë Shqipërinë, Haxhiu bën pastrimin e tyre me kujdes për të shmangur lulet e dëmshme që mund të kenë efekte të këqija. Po edhe kam 70 vjet vetë e baba gjyshin si e përgatisim këtë ilaç. Ka 70 vjet mund vinjesh ditë për ditë. Po se rrena i ka kam të shkurt, na pas e njallë e tjetrin nuk vje kush mo. Bimët hidhen në një enë ku zjejnë për disa orë. Në fund japin ilaçin që kuron sëmundjet e ndryshme të trupit që nga osteomeliti e deri tek infeksionet e gjakut. Recetën e të cilës e di vetëm ai. Pastroj shumë lloj infeksionesh. Që të kesh të me kolit në zorë, me fistul, me ekzemna, këta për migren, e a për luqimi, e a për sinjazit. I moshuar e këtë pasione ka të trashëguar prej dy brezash. Kur ishte 15 vjeç, formulën një latë trashëgim babai. Më parë këtë mjeshtëri për të shëndëruar bimët në ilaç, e kishte gjyshi i Haxhiut, Veiseli. Emrin e çdo personi të kuruar, Haxhiu e shënon në një libër të veçantë, i cili e shërben si regjistër i diagnozave që ka mundur të shëroj. Është i ndërgjeshëm se ka shumë skeptik për mjekësinë që bën, por sërish mendon se shumë njerëz kanë gjetur shpëtim prej tij.